Rikthehemi te kjo të dashur ndjekës me kalvarin e mashtrimeve të marifetëshimve tanë. Çdo gjë që mundohemi të bëjmë është maksimumi ynë për më të mirën e qytetarëve dhe të ngrem zërin për padrejtësitë dhe shkeljet që bëhen kudo qofshin. Ne denoncojmë dhe mundohemi të sensibilizojmë, por zgjidhja e problemit në shumë raste është e pamundur pasi kemi të bëjmë me shtetare, institucione të kapura nga korrupsioni dhe tek ata prioritet është paraja dhe jo zbatimi i ligjit. Kjo derisa të vënë në duart e drejtësisë, secila duket se gjumi letargjik nuk po e lëshon asnjëherë, apo derisa babloku t'i lëshojë nga gjiri i tij dhe të përfundojnë pas hekurave siç e pam edhe në shumë raste të tillë. Po me historinë e mashtruesve tan çfarë bëhet? A e ka vënë kushuin në zjarr që t'i thon stop me mashtrimin që po na bëjnë çdo ditë? A thua këto institucione të korruptuara e kanë vështirë të shkojnë dhe ta vërtetojnë se për çfarë shitet i famshëm Deng pa mark 82? Nëse i figuron ndryshe, atëherë jemi të gatshëm të vimet përballemi kudo që duan ata. Ne nuk mund të lejojmë që populli jon të kthehet në dele. Këta harrojnë se ne jemi populli më i vjetër në Ballkan dhe që nuk ka arritur të na asimilojë për 500 vite Turqia e Madhe dhe jo më një kompani mashtruese e ngritur nga hiçi. Morëm nis nga rastësia e një gazetari të redaksisë tonë i cili ishte prezent në një lokal ku për B52 ofrua produkti fals 82, i cili është po ashtu identik me atë që na servirnin më parë për B52. Dhe vendosëm që her pas here të vizitojmë një sit kategorive të ndryshme tregtare, qoftë edhe si rastësi. Për këtë nismën e mori gazetari që dëshmoj se si në një lokal kur porosisje B52 të vinte 82. Kësa here vendosa të shkoja në marketin e lagjes dhe për arsye se shitse në njohim nuk po jap të dhënat. Si një personi ati, komuniteti u futa në markete për shëndeta dhe i thash se doja të bia një qumësht ujë dhe një B52. Qudia ishte e njëjtë, pasi më ofroj qumështin dhe ujë, shitësja më ofroj gjithashtu edhe kanachem false B52. I thash në emër se kjo kanaçe nuk është B52 dhe ajo më përgjigj se po, ky është i saktit. Imagjinoni atë njësi aq të vogël tregtare që ta shet produktin fals për original. Po kujt duhet i besojmë ne? A ndodh çdo ditë që të shkojmë tek marketi i lagjes dhe t'i themi më jep produktet më të mira që ke? Si mund të më japim produktet e mira kur unë di çdo detaj të atij produkti fals dhe më shesin për produkt të sakt? Kjo gjë ndodh rëndom dhe prek kudo pasi ne jemi kthyer në turma që vetëm interesin ton dhe shëndetin nuk e shohim, por shohim çfarë konsumon miku, fëmijë apo VIP i paguar për reklam dhe vrapojm pasaj pa i ditur as të mirat as të këqijat. As në është e sakt apo false, pasi në vendin ton nuk ka institucione që të na mbrojnë, por ekzistojnë vetëm për të na marrë dhe ato pak të mira që kemi dhe të na lënë pa para, pa integritet dhe mbi të gjitha të tallen me inteligjencën ton. Nuk arrim dot të kuptojmë se pse tregtarët e gjorë mashtrojnë blerësit e tyre. Ato norma fitimi që po fitojnë duke shitur produktin fals 82 për B52 mund t'i fitojnë edhe në produkte të tjera dhe nuk do të kenë nevojë të mashtrojnë konsumatorët. Për një normë fitimi 4 deri 5 deri në maksimumi 12% mashtrojnë blerësit. Mos o zot mashtrojnë me çdo gjë që shesin si bylmet, lëngje, fruta perime, mishi. Nuk parim do ta kuptojmë këtë kategori tregtarësh të cilët përdoren nga marifet çind ku nuk i lënë as të fitojnë por thjesht i mashtrojnë me thurime. Apo mos është e vërtet ajo shpreha skleverve paksoj bukun dhe rriti punën? Shpresojmë të mos jetë kjo e fundit sepse për këtë kategori është fundi i fundit të kthehen në sklever. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.